Në fermë, se do më të lëndisi Albani. Jo, do të them fermë se ashtu jam në originalitetin tim. Për mua me thënë drejtën, ferma është një ndër e realizuar dhe një eksperiencë ku më ka bërë të njoh veten time 100%. Kisha menduar kur që do jetoja kaq larg familjes, sidomos larg dy vajzave të mia. Kam përjetuar emocione shumë të forta. Qenë pjesa e ceremonisë që e bëm këtu, se kisha menduar që merrin fare fisë ta binin të gjithë këtuja. Ishte gjë e bukur. Once upon a time I wondered, will I ever find my love? Po vetëm momenti i vështirë për sa i përket sfidave lojës në ferëm, ka qenë momenti kur Andueli dhe Frederiku shkuan në nominim. Po unë ndjeva veten si përgjegjës. Pastaj plus edhe një ndër të bukura ishte edhe pjesa e Hajmalis që më erdhi pikërisht në momentin e duhur. Asnjë moment s'ka pasur që jam ndjer i thyer, përveç se gjendjes emocionale. Mezi e kam menaxhuar sepse nuk doja ta shfaqja të tjerët. Unë kam luajtur me të gjithë rrallë. Përveç se kam me Anduelin, nuk kam luajtur absolutisht. Big Basa ka luajtur me mua. Tash po më kujtohet, po. Big Basa kur më gënjeu. Po, ma futi bukur. Ma futi bukur me një fenomen shumë të trisht. Se unë e besova. Dyshues kam qenë, por kam qenë gjithmonë kundrejt komenteve që më bëheshin. Gjëja më e shtrenjtë është ajo që kam krijuar me Anduelin, të thënë drejtën, është miqësia. Prandaj kam kundërshtuar gjithmonë, kam reaguar gjithmonë se më zhdukur sikur kanë dashur ta përçajnë këtë lloj miqësie, gjë që e kemi ruajtur me dhëmë me thonjë. E gjithë kjo që kam ardhur këtu ka ardhur edhe në ajo që unë kam shfaqur, pjesa e modestisë, e punëtorit, që s'kam pasur problem fare të dalë të shfaqem, ai që jam real. Kam dhënë shumë, ja duar të çara. Fakiri kam bezdi, kam pasur bezdi gjithmonë se më binde me personat bashkë me ata që nuk i duroja dot. Mbyllet zogu në kafas, nuk mbyllet, e njëjta unë. Pengu im më i madh në këtë rrugtim do t'jetë nëse nuk e fitoj. Titullin e rrugtimit tim në fermë do t'ja vendosja punëtori VIP. Punëtori VIP.